A do të ndikoj kjo pandemi që shikuesi labil i teatrit të largohet nga teatri? Nëse nuk ka shkuar për muaj tërë në teatr, nëse tani friksohet për shkak të pandemis, ose shkojnë për të ble bilet, nuk lejohet për shkak të rregullave të reja, do të ketë një krizë të re të shikuesve të teatrit? Po, mund të ketë. Mund të ketë krizë nëse nuk ka reorganizim të mirë, dhe më thonë, produktiv që të shihen pasojat, të shihen që qështë evitohet, qështë të plotësohet norma nëse shfaqet katër herë, por nëse tash duhet më shfaqet edhe 8 herë që me plotësohet norma. Ka mjaft forma organizative të cilat drejtorët e teatrëve me organizatorë i zhdasht mendojnë dhe ka kohë për me menduar në këtë aspekt. Mirë, po jo me atë izolim që ndodhi me njëherë në shoqërinë tonë, dhe filluan shfaqen online, të cilat filluan të humbin kualitetin, aty ke rreziku edhe më i madh, filloi të humb kualitetit, dalin shfaqe të cilat janë ngjyru formën më amatoreske. Më thonë, vetëm që të shihet shfaqja si shfaqje. Shfaqja nuk përjetohet në atë formë. Në raste të ralla ipin shfaqjet e tilla, kur kemi parë ndonjë monografi, apo raste inserte të vogla, raste shumë të veçanta, sepse humb teatri. Pikrisht kjo ka qenë edhe një hallk tjetër, shumë e rrezikshme, duke munduar me plotësu teatrin. Teatri plotësohet me forma tjera, por që teatri duhet të ndodhë. Sikur në shumë lami tjera që po luftojnë, shihet veç sportin, se çfarë luftë bëhet nëpërmjet komiteteve të ndryshme, ata s'kan probleme. Do të thonë, i kanë organizatorët e vetë në krye të cilët dinë me menaxhu, jashtëzakonisht shumë mirë, dhe e kanë bërë politikë botnore. Sporti është politikë, e menaxhon botën. Dhe në këtë aspekt, duhet me ndohet për teatrin, jo të vajtohet, jo të gjindet gjanat marë zirë të cilat mund të damtojnë, duke mundu me plotësu atë normë. Kështu që në këtë aspekt duhet me ndohet ma tepër për i drejtuzve të teatrit qysh plotësot numri shqipuzve dhe ata të mos ndihen keqë, për gjithmon të jenë të afert për në e këtë është më rëndësishme, duhet të tjafrojme dhe vlerët. Duhet kemi kujdes gjithmon, pra mos të improvizojmë, jemi në një konkurencë botnore, po të afrojmë vlerat të cilat vartetjen si përshikusin tonë, ashtu të përshikusin e jashtë.